duke shfrytzuar edhe marrëdhëniet miqësore që ka kryeministri jon me Vučićin, unë mendoj që qeveria e Kosovës duhet ta testojë në këtë rast edhe qeverinë e Shqipërisë. Gjithsesi, është një indicie pa kënaqësia apo edhe një lloj hakmarrje nga ana e Serbisë? Absolutisht që është një hakmarrje. Për këtë arsye edhe kërkoj që Shqipëria kaq hapur. Normalisht, por nuk kanë ç'bëjnë tjetër. Pra kjo është s'kan ç't'bëjnë tjetër. Kjo është vetëm mënyra që ata mund të bëjnë. Pra, angazhimi politik nën rrogoz me shtetet e tjera, me qarqe lobuese që ata janë pjesë ose kontrollojnë dhe kjo lloj mënyre për të reguar që neve jemi kundër kësaj. Pra, thjesht është për kjo jo për të reguar Kosovës, por për të reguar Bashkimin Evropian që ne do të vazhdojmë të atyre vendeve që i pranuan siç është Kroacia, pra që ne do të kemi të njëjtin problem dhe të njëjtin problem do të bëjmë edhe me ata që vinë nga Kroacia në drejtim të Serbisë ose anasjelltas. Pra, është thjesht për të treguar atyre pushtet dhe jo për të treguar Kosovës në këtë rast.